Në këto ditë dimri ata nuk kanë mundësi financiare për të blerë dru për ngroje, por i mungojnë edhe gjërat elementare për jetë. Bashkëshortja e djalit i la dy fëmijët e vegjël dhe iku pa paralajmëre. Kështu thot gjyshi Hamiti, i cili krejt këtë situatë po e përjeton rënd. Edhe pse në gjendje të rënd shëndetësore tash e 2 muaj, ai nuk e ka hallin për veten e tij, por të nipave. 70 vjeçari çdo ditë zgjohet dhe mundohet të siguroj ushqimin për nipin e mbesën e ti. A i hyri edhe bërsh të gëtë djali vëllajt për t'i blirë qumë shtnipave. Vet i lan e vet ka vendos të kujdeset deri në frymën e fundit për nipin 2 vjeqar e mbesën 3 vjeqare. I lodhur dhe i sëmur, a i shpenzon deri në centin e fundit të pensionit e ti për t'i blirë gjërat ushqimore për 2 të veshjit, por nuk po ja del. E kreq ka dëshiron është që atyre mos t'i mungojnë gjërat elementare. Demiri jeton me bashkëshortën e tij të sëmur, dy nipat, djalin dhe vajzën e tij në lagjën Vranjevs të Prishtinës. Këta të fundit kërkojnë punë, por zor se në këtë dimër mund të sillin të holla në shtëpi. Çita fëmitina? Çita fëmitina ja? Po i ndom me grua e fëmini këmë në valjone. Qa këmë në që? O që dhe qysh, mirë jo. Marë qita se të për të më të gole, të majtë letëhatë që shdojnë, se ku më bashkëtia dhe rrinë punë, po ke kisë me të vëllavë që nja dikonoma 60, po ajo është pionaza, e, të nësivëni, që të dyja, pionaza me më shumë. E, unë e jam pensioner, një që ne me marë për zi. Që ta është i kanë për 200, po kësi u vesë ne kësi në qitë, po vesh për të mi. Që ta silo me jek, e këta të mëjtë të sëgolle, që ta silo me jek. Dhe u hëdinar në punë të këtë herë. Antar jenë gjashtë. Unë e një që të dhe, gërëja, e dhe të mi kam. Se dhe jam në disjas mund të më dhe të pyti. Unë e marë për zënë, gruje së në punë, djali që dhe ka pak, ku zhonë, po në ku zhonë, rënë, se dhe dalë të gata me në gazetë me mënë në kënë, nuk e di së orë dhe jo, unë e jo, unë e në për zënë, jam se tri vjetë, më shumë bile, e në që shpisi jam, se dhe 14 vjetë, o ja, po ja dalëm të qërë, mësë në kënë që të thëmi dogën, së vojle, po këta për dhe një ta më një përbërsa, ja, se thëmi e mu. Demiri dhe risa të regon se si kujdeset për të veçgjit në shtëpith ose shpesh edhe ati për kecohet gjendje shëndetësore dhe detyrohet të thëras edhe ndimen e shpejt. Për ma edhe kohë, edhe që shumë ka të kohë, që më shërë që shumë ka të rëzoni, se mu jesë me folë. Par promi këmë thjerë edhe ndime e shpejt e këmë alë në këtë Sëm të duhet me shku konga, që po. A sa e hejo, ta me në shku të mi e ko t'iko në mitë. Bili a nërë në telefonën, së mu në s'ko ma s'ko e thire me ditë që po më dha. Ma të alë të qyshë. Të qyshë po, mirë jo. Gjyshi Amiti tha sa i tashmë vetë se ka hequr dorë nga jetë e ti, dhe gje e vetë me për cilën jeton, janë një pje mbesa e ti, për cilët do të bënd të gjithë shka, vetëm që atyre mos të mungoj asgjë në jetë. Hamiti tregon se shtesat e fëmijëve të cilat i takojnë të vegjëlve jetim i merr nëna atyre. Sipas tij, me shtesat nga 10 euro për fëmijë, ai do t'i blente ushqimin, por se as ato nuk i ka. Ma shumë vesh për çdo dhe. Me mujt me jo, buj një dhe mirë. Për që të zëkoqe. Da në bine e ka një dhe dhe të djava. Po? Një djali të dhëtë një akë i akë mojë për tërë për që të dhe thëni. Për qëka ju kanë dhëtë? Vesh, për të më thënë, për më pjerë se që të dhe tipe. Vesh, për të dhe i këmë mojë, për më pjerë se të më i këmë akë mojë, të djali të dhëtë, akë mojë. I thashe dhe të më kërë me të këthë, thë, jo më se të hëtë heqë. Asë më se të këthë me të. A i më kam marua shvinë që dhe. Se asë Bëdej, që një dhëtë më vjetë me qëre e më gonë. Jo, një vëllotë më kam marru që do. Ma shumë të kam nevoj për qita një pa, e që tjera me më rrio mirë, po mos me më rritë së është gojë.
în spie, voi, să mâncăm, ce te oștrui, am eu, ai cam, păs, unii am inte, tu mă sunt, te vezi pe zeadă în hipă. Vezi, mă cam, îmi pun un diol, e pus, ce te aș eu, ăla. Vă drăut, îi cumpru, să scăpăi ce sunt de pline, să apar bilet. Ce atâmp cam e de bărdă, tipă, mult, me bubol me ngarku, s'u mui. Dioli për dhe dhe dhe, më të gjon me punu. Keshë ditë se, e shtetë dhe thmive ju të kuen, ma ka mora ere e në libretën me veti, shkova e kire blokue. E nuk e di kuen e dhe të kuen që të shtetë. A thmive, a grus. Se që të mi posë janë, më njëre pak. Jam bërë në i tomë në i diskari. Gjyshi Demiri të regon për Kosova Pres se nuk se i kalon fëmijët e vegjër pas një lajmërim dhe se nuk ka dashur që të kthehet të kujdeset për ata. Pas se fëmijët e ti, edhe pse kanë pasur nënën e tyre, ata janë rritur në duart e gjyshit. Qëto e kalon, 2, 3, 32. Qenja 2 mujë ndo. Se sa u kanë ajo, o kanë edhe punë, këpë ashti, ka punë në të të qëto, e marki rëgë edhe, e u marki se dhe thënjë, me honë me pi. Shka ka qarë punë, dhe mi vetë, ti bërë këti. Vesh një qëte unë, kër unë më konë shpëhe, kër këshyre, po më thëtë gruja, dhe vëllohë, dhe thëtë, reja sa, që shumë asë, ti bërë në kështë. Dar këshyre, që të vlasni janë alti e kam, sashtë. E thirën të telefon, ha jam, se të në policër, ha përbëriti dërimin. Pse, vërë, që ka po të bëjë dërimi? Ha shme onë se të ka reja, kur gjë ja, pse, qka? E këshën thirë policia djallin, e këshën marë. Me onë deklerovë, pse, që që tek. Të një më konë të vlasnje, të mizalarë të sojë, të boba, shkove, ha shë ndash më këthë të thëmija, këthe, ha jo la kur, ha shë vëllohi. Pisë të brashku ka dushë, kur mu mës me në bile për të mi. Unë e këmë qërë gotë të gjithë, vesë që të gjithë që kanë bu me në ndërë. U i këmë qërë në minë. Thëmija, janë rritë në ndërë të mija, thëmija. Se kanë asë gojë dhe bile për në ndërë të i bërë kanë. I këqyrë ajo, kur shketë i miku, a dikon ja, i këqyrë ajo. Po ma shumë i këqyrë unë. Jo, Vesh për dore, jetën dhëtë, për dore, po, se jam gjendje mi mërë hëpa më zama. Ja, zguzaj, se unë jam edhe pej tensioni edhe pej frime. Edhe më morja më kështije, se që në në komë, se dënë heqë. Që të oja janë. Familja Demiri pas një të ardhur financiare, vetë me pension e zotit e shtëpise me dy fëmijë tjetim, nuk kanë mundur të sigurojnë as drut për të ngrohur në këdimer. Krejt që ka kanë ata në këtë të ftoht, janë disa copsa të falura nga njerëzit, e ajo që ka kërkon Demiri thotë se vetëm t'i siguroj një jetë, më të mirë nipit e mbesës së ti, për të do ishte e mjaftueshme. Mi ka prunë në një, po që më ka prunë dhe bërlag, ta është ndodhë me hjekë, krejt drutë në gjithë në janë, se në blimë asë një. Qa si vetë ja, si jasë si ku morë drutë, se se nuk po mujë. Në dhe mi që një hipat edhe anë, në t'i bërë po mujë. Me një përzënë qysh, konë me gjithë një një më bënë. Kërë bënë, me në një muë se vjetë të një në musha me shti djallin t'i kërë punë, se t'i djalli edhe u qatë përzënë pak, bënë me dore. Mësë shumë t'i kështë posë dëshirë për qëta një pa. Me i pru në i tomën, në i pëmberë, në i qëtë, për të të më të gollit t'i bënë e kështë posë. Asë hezbëri, më posën halë, mësë posën rrinë. Ska s'kanë që me bo, bëkë thotë s'kanë që me bo, A për të një pa, ti bëhë kësa të tjeshtë, po më mësë me mjekë. Më në më nëzive, po ka dikosh që zdanë, dikosh danë, dikosh që kam i bo. Dhe shë nuk më në thukë kërku jam e te se kje u në skam të, a ka aj së po faj kërkush. Këta e të bastër, e ka ndërë rinja, po ne kemi, ne e më shkue, 70 vjetë i kam në, pa në qëta shi bëjnë, me të 59 bëjnë 70 vjetë. Ma e gruja gjerë të djetëri, s'ka ma kur qa.